Si që thash, jo vetëm Zoti Prota, në Shkodër duhet ishte instaluar dhe Ministri i Ri i Brëndshëm, Zoti Ervin Hoxha, pasi a i qytet nuk është se ndodhi kjo ngjarje dhe është trazuar situata e rendit dhe sigurisë publike. Në vazhdimësi, kemi patur ngjarje të rënda, kujtoj këtu ngjarjen gjithashtu në vallin e Dejës, ku pati një shkëmbim zjarri në fund të muajit gusht dhe fatmirësisht në fakt në atë ngjarje nuk pati viktima apo persona të lënduar, por mund të ishte me bilancin e ngjarjes së fundit, kështu që tashmë edhe me riorganizimin e policisë, Shkodra duhet të ketë një tjetër dinamik nga çdo qark tjetër, në kuptimin që në Shkodër, siç ka vakanca prokuroria, ka vakanca edhe policia e shtetit, në kuptimin e hetuesve të mirëfillt, hetuesve të cilët bëjnë diferencën për ngjarje të tilla, nuk mund t'ia lëmë në dorë hetuesve të cilët janë vendas në këtë qytet, sepse dihet tashmë se si krimi organizuar, bandat kriminale që operojnë në këtë qytet, arrinë që të stepin punojësit e policisë në detyrë. Këtë tezë që unë ngrej e dëshmon mos e miri dhe sulmi ndaj punojësit e policisë në qytetin e Shkodrës është një ndër qarqet ku 10 punojës policie gjatë vitet e fundit janë gjendur në shënjestër të sulmeve me eksploziv në banesat të tyre, në automjete dhe forma nga më të ndryshmet të cilat qarkullojnë dhe ka informacione vetë policia dhe organet të zbatuese se si intimidojnë punojësit e policisë pikërisht për të mos treguar dhe për të mos referuar ngjarje kriminale në këtë qytet ku pas këtyre ngjarjeve janë grupet e fuqishme kriminale qoftë të mbështetura politikisht, qoftë me kapital të madh ekonomik, por dhe me aktivitetet palishme të cilat janë ekspozuar gjatë hetimeve të ndryshme të viteve të fundit. Mos harrojmë që jemi duke hyrë edhe në një vit elektoral, ku gjithashtu duke patur parasysh historikun ndër vite ku Shkodra është një bastion i djathtë, por tashmë me zgjedhjet e fundit lokale u kthye majtas. U kthye dhe kemi, po themi, shumicën e votave në krahun e majorancës, për opozitën vijon të mbetet një bastion, po themi, të paktën në letër dhe është një qark me risk sa i takon për plasjeve edhe për çështjet elektorale. Nuk mungojnë evidencat gjithashtu ku grupe caktuara, individësh, qoftë në strukturë familjare apo parafisnore, janë akuzuar politikisht për përdorim politik dhe mbështetës të forcave politike, duke referuar këtu pamjeve filmike që janë transmetuar nga Partia Demokratike, se si individ caktuar pas një lidhje apo funksione politike kanë operuar zgjedhjet e fundit në qendrat e votimit në qytetin e Shkodrës, ku askush nuk i ka ndaluar dhe të gjitha këto ngjarje të vendosura në një kontekst më të gjerë, patjetër që mund të përbëjnë risk edhe për ngjarje në kuadër të fushatës elektorale apo zgjedhjeve parlamentare që do të zhvillohen pas pak muaj. Kështu që duhet parë në një dimension më të gjerë, shumë mirë që policia ka arritur që të ketë prova dhe shpresojmë që kjo deklaratë mos mbetet një deklaratë shablon sa për të shqetësuar opinionin publik dhe deputetet e shqetësuar të opozitës, por të kemi realisht prova konkrete dhe në fund një bilans konkret me personat të arrestuar dhe një zbardhje totale të ngjarjes sepse ka ndodhur dhe se si mund të parandalohet krimi në Shkodër.